hetimit. Blokohet sërish puna e Komisionit Hetimor Parlamentar për serverin e tatimeve, pas kërkesës së majorancës për shtyrjen e mbledhjes për shkak të angazhimeve të tjera të dy deputetëve, kryetari i Komisionit Arben Ristani, e cilësoi kërkesën të pabazuar, përsa kohë do të miratohej një rregullore e dakordsuar me spalve. Në këto kushte, majoranca u largua nga Komisioni, ndërsa opozita miratoi rregulloren dhe planin e punës së Komisionit. Nuk ka asnjë lloj kundërshtie, thjesht kemi mungesa, do doja mirë kuptimin tuaj ta shtym në një moment tjetër dhe besoj që kjo nuk na pengon asnjë nga hapat që ne duam të ndërmarrim. Pra nuk është se sjell ndonjë risi kjo mbledhje sot për të penguar vazhdimin. Pasi opozita në komision vendosi që të premten të thirrën në seancë ish-ministri i financave Shkëlqim Cani dhe dy zyrtare të tjera, Arben Ristani akuzoi majorancën se e po bllokon qëllimisht punën e komisionit. Pretendim ky që u hodh poshtë nga deputetja e PS-s, Lerina Gjulameti, e cila tha se dhe vendimi i marrë nga komisioni është i jashtëligjshëm, ndërsa i konsideroi akuza politike qendrimet e demokratëve. Arroganca e kësaj majorance nuk ka kufi, po shkatron dhe parlamentarizmin, po i heq, po përpiqet i heq opozitës mekanizmat e pakta që ajo ka në dorë për të kontrolluar punën e institucioneve të këtij vendi. Një nga këto mekanizma dhe shumë i rëndësishëm është dhe Komisioni Hetimor Parlamentar. Ju e patë që kurumi ishte, kurse vendimarrja bëhet me shumicën e të pranishmëve. Duke lënë me një anë të gjitha ato akuza që janë totalisht politike, akuza to, qëndrimi jonë është totalisht ligjor në respektim të ligjit 88-91 për komisionet hetimore. Vazhduan të miratonin planin para prakt hetimit. Komisioni në mbledhjen e tij të parë zgjedh nga radhët e tij me shumicën e votave të të gjithë anëtarëve një sekretar i cili drejton çështjet administrative dhe teknike. E pam që ai lloj vendimi është totalisht i pabazuar në ligj. Ndërkaq Partia Demokratike i është drejtuar kuvendit me një kërkesë pikërisht për këtë çështje, duke kërkuar të gjenden zgjidhje ligjore për pamundësimin nga majoranca të bllokimit të komisioneve hetimore parlamentare.